Raste të reja të helmimit janë raportuar edhe gjatë ditës së sotme në Gjoricë. Prej 3 ditësh, mbi 40 persona të fshatit Gjoricë në bashkinë e Bulqisës janë paraqitur në qendrën shëndërësore me simptoma helmimi, të cilët pas marrjes së ndihmës së parë mjekësore janë larguar për në banesat e tyre. Po të se ne nuk e dishim se është për pi ujë kjo punë. Kur na duhet që kjo ka ndarë në shumë vetë tjerë. Këto në spital. Kur e thme e mbrapa në duhet që kjo pun problem ujë, janë e disa tjerë që kanë qenë helmuar, kanë qenë. Mjeku i qëndrës shëndërësore Rizvan Kazani në Gjoricë, Telmon Veliu, shprehet se prej 3 ditësh ka patur raste me helmime dhe në bazë të analizave ka rezultuar se helmimi ka ardhur nga uji i pishëm, i cili ka patur kontaminime. Mjeku Veliu shprehet se janë të gjitha grup mosha të prekura nga helmimi. Atëherës gjendja duket diçka më e lehtë, por se rastet vazhdojnë janë dhimbje edhe nuk janë të komplikuara. Një pjesë i kemi menaxhu ne vetë, një pjesë ndoshta kanë shku edhe në spitalin e Bulqisës. Ka pas disa edhe në maqellar që kanë qenë mbrëm, i kanë parë. Nuk duket gjendja do më thonë e agravuar, por se e kemi nën kontrol për moment. Në kase ka artë kjo? Atërë, si pas analizave, doli që uj i pishëm është i kontaminuar. Edhe kjo pra dyshojt që tjetë shkaktar kryesor i kësaj situate. Sa raste ka drejtani? Atërës, në qendrën shëndetësore, për shembull dje kanë qenë 15-16 raste, edhe par dje ka pasur, edhe sot vazhdojnë të ketë. Është i numër relativisht, do më thonë, 30, 20, 50, se disa janë asistuar edhe në shpi. Përsa i përket këtu në qendrë, do më thonë, këto janë statistikat. Përse jasë qendrës, përstaj nuk kemi një shifër të saktë. Kryesisht, cilat mosha janë prekur më shumë? Moshat që janë prekur më shumë, thuj se janë përfshirë gjithë moshat, edhe të mdhejt, edhe të vejzlit, do më thonë. Nuk është se ka një, po them, një ndasi, varet edhe të konsumi, pastaj edhe të organizmi i njeriut. Edhe pse sot është djelë, dhe se spitali do rije i hapër? Po, edhe pse sot është ditë pushimi, por se ne përshkak situatës, zaten edhe kjo është një prej parimeve të mjekësis, parimi human, edhe pse është ditë pushimi, ne jemi, dhe më thanë, në gatishmëri për të ndihmu popullin. Ata që mundi. Faleminderit. Asgjë. Në lidhje me incidentin, policia ka ngritur me njëherë grupin hetimor dhe në bashkëpunime me drejtorinë rajonale të AKU-s e në drejtimin e prokurorisë, po vijon intensivisht punën për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes. Pritet që shkakun e vërtet të helmimit ta zbulojnë analizat, të cilat do të konfirmojnë që helmimet janë nga ujë apo nga ndonjë virus.